të vishen letë, të vishen me njërat qelta, mbajnë kapelen, të shmangin pikun e vapës, lëngje sa më shumë tjetë e mundur, të mos ushqen rënd, të më thënë me ushqime me shumë protein, me, po të ushqen letë, frutaperime, fibra. Që shumë e rëndësishme. Marim kategorinë që është i smurë. Ai mund të jetë i smurë nga zemra, mund të jetë i smurë i shëndetit mendor, mund të jetë i smurë nga veshka, po çdo gjë tjetër. Këta kanë për detyrë të jenë dy herë më të kujdesshëm edhe se pjesa tjetër, sepse vetë sëmundjet që këta kanë duan pak shkak që të çrregullohen dhe të acarohen. Si smurë tan, si smurë të shëndetit mendor, si smurë të gjithë kategorive të tjera. Këta do të jenë shumë afër specialistit për të marrë këshilla shumë më të vlefshme se ato që dëgjojnë duke folur me njëri tjetrin. Sepse për shembull, unë do marr një shembull të thjeshtë. Tek ne ulim dozat e medikamenteve gjatë verës. Temperaturat e larta, djersitet e shumta, mos marrë lëngjen në sasinë e duhur, çon ulje të tensionit. Ne i këshillojmë pacientët të jenë shumë kujdesshëm me medikamentet. Por ndoshta në shëndetin mendor mund të ketë këshilla të tjera më të vlefshme. Prandaj ajo që unë mendoj dhe është e rëndësishme është të jenë sa më afër këtë periudhë. Pra nuk thoni që ulet doza e ilaçeve po, ne këshillojmë të ulim dozën e ilaçeve të smurëve me tension, e kupton? Okay. Shumë rëndësishme janë këshillat që si duhet të cilën të shëndosh dhe të smurë në det. Domthonë atë se gjithë secili kryen disa pushime, kush të malë dhe kush në det, një pjesë e madhe në det. Po, këto këshillat e këtyre që që kryen pushime në zonat bregdetare, qoftë të smurë dhe qoftë jo të smurë do të jenë shumë kujdes. Që nga orari dhe që tek mënyra se si lajmë. Ju doja të ndalesha pak, nëse dikush ka një shqetësim në zemër, pra mundet që ta ndjejë që ka nevojë ajo ndjesia që t'jep ndonjëherë vapa dhe ti nuk e kupton dhe ti thua po futet në det. A është deti shpëtues dhe kurues apo është deti një dëmtues? Atëre pushimet janë pushime, të domosdoshme, të nevojshme për këdo pavarësisht nga mosha që ka. Apo pavarësisht është i shëndosh apo është i smurë. Raportet me detin janë raporte pak të gjithë do të jenë shumë të kujdesshëm dhe të vëmendshëm. Okej. Mi shpreh shumë e fortë dhe e vjetër popullore është që deti thotë unë çat i bëj atë që s'di notot, se atë që di notë kam këtu brenda. Po. Pra, raportet me detin do të jenë shumë të kujdesshme, sidomos të smurt. Unë flas për smurt kardiak, po besoj që e njëjta situatë është për të gjithë kategoritë të smurt. Duhet të jenë shumë të kujdesshëm pikë së pari, për shmangjen e pikut. Së dyti, të smurët kardiak, flasë për të smurët kardiak, do t'jenë shumë kujdesëm se në det nuk ka gara. Nuk e në tokë ku ke dikë që do të vinë në ndimë. E vërtetë. Ja atje, ku edhe atë që mund të kesh me vete, nuk e dija do të ndimoj do të apo jo. Po. E treta,